Ne do vazhdojmë qik të janë disa pemë për të mbjellë, se Erjoni mbjellë pemë dhe natën. Nuk është si a Erjoni tjetë në Tiranë që do 7 projektorë bashkë me djelin për të mbjellë një pemën. Ky mbjellë dhe natën pa njëri fare. Ja, si rrë ata jo. Po, e di.